Por konsumatori shqiptar së pari një duhet jetë i interesuar, duhet jetë vetë. Por nuk jepet mundësia për të zgjedhur dhe kur rreth 22% e tregut kombëtar, po e them, është informal. Dhe një treg informal nuk mund të përballet me një treg formal. Sido që të jetë një treg i formalizuar, me gjithë elementet e tregut është informal tek ne? 22% e tregut shqiptar, kryesisht frutat, perimet dhe produktet shtazore, është informal. Fillon me pazarin. Nga ka dalë kjo shifër, në fakt, se më duket pak e çuditshme. Jo, mos se duket e çuditshme, se do ta filloj shpoj, e fillim Leskovik në Korç, e marrim me radhë, po fillim në Baramcur, Haskuks, ose zonët Dibërs edhe zonët tjetër këtu, unë treg një formal quaj çdo treg, i cili mbushet në gjesë me fruta, zazavate, duke filluar nga këtu, deri në fund, 100 metra atje, unë tjenë 6-70, nuk jenë trektar ato, ato që unë prodhus, vendas, ose mund të quaj shpermer, pa licencë, para për shëndeti, para për produkti, pa deklaruar ku është marrë para, pa deklaruar se si është trajtuar. Fruta perime s'ka raport produkti atë Tiranë. Kjo është një treg informal. Dhe kur nuk është nën kontrolin e ekspertizës, pak në të, e supozem, të fitoteknisë ose të agronomisë, të kontrolat atje dhe të shëndetit publik, edhe të konsumatorit apo të AKU-së, atëherë du themi sepse është një treg i cili nuk mund të ofrojë siguri. Dhe në kemi dyshime të mjaftueshme, kemi raste konkrete, që pak njërës ankohen fatkesisht, është e mungesën dërgjësimit, por ama më fjalë kjo është, dhe përderisa është, atëre dhe rreziku gjithmonë është me madhë.